Maestro, e në koqo, e nderuar, në fakt që do t'jemi bashkë në një intervist, jo të parën, por të parën për nga, po themi, mënyra se si ajo do zhvillohet. Do të flasim për një jetë në artë, e cila sigurisht fillon që në vegjeli, që heret. Do t'jetë, dëshirojnë t'jetë emocionale apo më shumë profesionale? Jo, më pak emocionale dhe më Më shumë pak profesionale. emocionale. Po, sepse në fakt emocionet ju edhe përmes profesionit zgjidhni që ti përcjellni shumë mirë. Por do ta fillojmë sigurisht nga fëmijëria, do ta fillojmë nga momenti kur ju u diktuat në një farë mënyre që jeta juaj do të ishte gjithsesi gjithherë e lidhur me muzikën. Kur ka qenë ky moment? Kur është vendosur? Prindit i kisha muzikant, edhe nënën e kisha këngëtare, edhe baban e kisha këngëtar. Nëna ishte këngëtare më në zë. Ata vdiqin herët, do të thënë herët për mua që unë isha 4 vjeç e gjysë kur vdiq nëna dhe 6 vjeç e gjysë kur vdiq babai. Edhe nuk mund të merrja vendim se çdo bënja në jetë, kështu që më morën dhe më vunë në liceun artistik, duke menduar që nga dy artist, edhe ky mund të ndjek, do të thënë, rrugën, po nuk ishte vendimi im, do të thënë. Dhe u ndodha një ditë prej ditësh në konviktin e liceu artistik të 1950. Dhe, periudha tashmë është periudhë nga më, do doj jo një mision, po do doj shumë misione për të shpjeguar, do të thënë, gjendjen në atë kohë. Sepse prindet ikën, po mbeti shtëpia. Dhe kush do jetot me mua në atë shtëpi, kështu që një daje im thiri një tezën ti me motrën e nënës të vinte nga jashtë edhe të jeton të me mua. Dhe qëndroja jo me mua 3 vjetë, 50, 53, do me nga mosha 7 dhe 90 vjeqë. Periut që se kujtoj për bukur, unë jetoja midis liceort artistik edhe shtëpisë. Këtyre i thësha që jam lice, të liceut i thësha që jam këtu, dhe unë isha në për ku të më mbushesh e mendja, do të thonë një lloj aventure që po aventura kisha filluar edhe më përpara. Edhe sepse kur ishin ata smurë njërin tjetrin, unë isha në për spitale, në për kështu që nuk isha i smurë, po duhet të isha në spitale sa të vinte mosha e shkollës. Pra, ishte një lloj vendimi që të tjerët e morën për ju. Kush ishte ai personi që e vendosi që ju, po themi, ti bashkëlidheshit liceut artistik, muzikës në këtë rast, prej së cilës nuk u ndatë më asnjëherë? Po, sigurisht ishin dajelarët, do me thënë vlezirët e nënës. Njeri vdiq, tjetëri vdiq më vonë, njeri u dënua. Por në atë fazë të parë, ata më morën dhe më vunë në liceu artistik. Kështu që pa ditur kam talent, s'kam talent, si do të bëj dhe i pëlqen, si pëlqen, nuk ishte që unë të zgjidhja. Kështu që edhe jeta ime ka qenë e tillë, si thuash, te gati në këtë moshë, në mos këtë moshë, të themi 20 vjetë shkuara, se unë jam 80, në mos në dhejnë 60, unë gjithnje kam zgjedhur të bëj atë që mendoja që është më mirë edhe që mund të jem më produktiv, që të jem më i suksesshëm. E nisa me violinën, gjithë jetën, do të thënë, që nga fëminia, 7 vjeç me violinën, deri sa mbarova konservatorin 66 për violinë, punova 6 vjet në opera me violinë. Pashë që violina si ishte për mua, nuk ishte, do më thënë, kishe shokët e mi, kishte më të mirë se unë, kështu që me Pra një dhe. kuptove që mund t'i bie instrumentit, po nuk ishe dot mjaftueshëm i dhën pas ti, se nuk po përdor fjalën mjaftueshëm i talentuar sa të shkëlqeje në violin. I dhën isha, po nuk isha, si thuash, aftësit edhe fizike dhe fiziologike, do më thënë gishtë, gishtë i katër të azëm, duhet të vjerë pingull mbi të sjerë dhe mbi tela, mua më vite pak si shtremë, kështu që kur nuk u, do më thënë, dora ime nuk ishte për atë punë, me gjitha të vazhdova. Po them në kërkim që gjithë një të rrugëve të artit, do më thënë, nuk ishte vendimi gabuar që më futën, po unë vazhdova pasaj të luftoj për të gjetur ku do mund të isha më produktiv.
Dhe gjatë kohës që punoja në orkestrën e operas, punova 6 vjet atje, më pëlqeu të bëhesha dirigent, shikoja dirigent, të thosha, më mund ta bëj këtë punë më mirë se ky apo si ai. Dhe ashtu fillova pak nga pak, bëra edhe një shkollë, për së dyti, shkollën e dirigimit. Në atë kohë nuk lejoheshe me ligj të bëj një dyja shkollën e lartë, po arrita ta ashtu, kështu që bëra edhe 5 vjet të tjera për dirigim, dhe në një kohësisht punoja në liceu artistik, edhe si dirigent i orkestrë, kështu që ishte një laborator i mirë orkestra për mua, që këte studimet, andej praktikën orkestrale, dhe unë isha interesuar, kisha dinja në një gjuhë të huaj, kështu që lexonja libra dhe ishte një kombinim shumë i mirë i, si thua, i atyre që lexonja me praktikën që bënja dhe ky ishte periudha e dirigimit, e cila vazhdoi deri sa dola pension. Po ndërkaq, prap thosha me vete, jo me vete, po edhe me të tjerë, do të thënë që sa dirigent ka bota, sa më të mirë se unë jam, dhe të vazhdoj unë me këtë punë. Dhe kur u ndodha në Britaninë e Madhe, në Angli, në Leeds, në Anglisë, atje më lindi ideja që unë të merrem me muzikologji. Do të ndalojmë këtu, nuk do t'i kalojmë kaq shpejt etapat, se do të ndalojmë dhe pak në lice dhe në akademi për të kuptuar pak atmosferën e kohës. Pra, në kushtet që ju ishit, sigurisht që vinit nga një familje me tradita, të jashtëzakonshme jo vetëm nga pamja muzikore, po me një background shumë të hershëm se sa muzika, patriotik. Pra, familje të famshme të Shqipërisë së kohës dhe me ndikim, jo thjesht të famshme, pra me ndikim në Shqipërinë e kohës. Si ishe ti ishe i vetëm në një lice të asaj kohë, pastaj në akademinë asaj kohë, edhe pastaj sigurisht të përpiqeshe të kishe jetë profesionale vetëm? Unë, sigur, vërtet nuk i kisha prindër, vërtet isha i vetëm, por gjithë jetën më ka shoqëruar, si thua, hija e nënës, por edhe e gjyshit tim. Dinja që gjyshi pati bërë, si thua, tregti në Egjipt, në Fayum, dhe që ishte shumë patriot deri në iskajshëm, do të them, nga ata që në atë kohë patriotizmi ishte vlerë e madhe, sot nuk ka ndonjë vlerë, por në atë kohë ata, do të them, për Shqipëri, për njërin tjetrin, do të them, kundër grekëve në Egjipt, kundër tjetrit e kundër, me ide shumë të mëdha të një Shqipërie moderne, një Shqipërie independente, një Shqipërie, flasë me 906, 907, a i vdikë 915, dhe më thënë shijoj vetëm 3 vite të pavarësisë të Shqipërisë. Po, influenca ti, si thuash, ndikoj shumë edhe tek fëmijet e ti. Të gjithë e patën këtë çështjen kombëtare. Përfshirë në nëndën time, dhe më thënë. Nëna ime jetoj, të themi, 9 vjetë në Francë, 4 vjetë në Montpellier, 5 vjetë në Paris, dhe e rritur, këpëdor, në vetëm 6 vjetë jetojnë Korçë, 1921-1927, fillim në Egjipt, fliste arabisht dhe fliste pak Shqip, pastaj Shqipën në Korçë, 1921, këto 6 vjetë në Korçë, sigurisht e përmirësoj, pastaj shkojnë në Francë, me fjalë, pak kishte nga kultura shqiptare, të theme rritu në një djep të muzikës shqiptare, si që kishte Maria, për shumë që ishte ma afer asaj tradicionales. Kështu që, kur mbaroj konservatorin, me 1936, po 1935 në erdi këtu dhe bërë një turne dhe për Shqipëri, edhe pa që njerëzit donjën këngët e tyre. Atëre filloj ndërgjegja e saj të filtroshe, vërtet ishin ato aksiomat, ato të tjatit së që për Shqipëri, po më konkretisht, ajo është këngëtare, që duhet bënte. Dhe një herë, dy herë, bëri turnera në atë kohë, mbarojnë 36, në erdi këtu, më 37 regjistroj në Itali, për herë të parë, në Milano, regjistroj 5 pjesë të huaja,
Verdi, Rossini, Schubert, dhe tre këngë shqiptare, tre këngë shqiptare shumë significative, Qelni ju më lule, kur më vjen buri nga stani, këngë që më vonë pasaj u popularizuan shumë. Dhe e pa që kjo gjë ishte shumë e sukseshme. Dhe priti edhe 5 vjetë të tjera, mblodhi këngë, ajo 37-22 është periudhë shumë me ngjeshur me informacion, me hulumtime, me kështu një në tjetër. Erdhë dhe babaj tim nga Rumania në atë kohë, 37-ën, 38-ën ata u njojtën, 39-ën u fejuan, 40-ën u martuan, 43-ën erdha unë jetë. Kështu që ishte një periudhë shumë e ngjeshur, për në këtë periudhë të ngjeshur, sigurisht më e rëndësishme se sa ardhja time edhe sa të tjerat, ishtin këngët. Ajo i më, do më thënë, gjithë jetën, do më thënë, ishte profesioni. Ajo o smur, që më një në kja 20, o smur nga kanceri i gjirit. Dhe i kështë thënë doktor, 7 vjetë e ke jetën. Dhe në ato 7 vjetë, thë, shtë qarë mund të bëjmë më të mirë, dhe punoje, inqizoje, vajti në Beograd, këndoj në opera atje, donë të ti kryen të gjithë ato, dhe priti, do më thënë, së mund të them me gjak ftohtësi, por e priti me, do më thënë, ju në nështrua fatit. E ka pranuar. E ka pranuar, ishte një gjithë. Në këta atmosferë, rëfimesh, historie familjare, historie jete, juve, duke që ju ka përndjekur dhe ka qënë vendimtare edhe për atë që ju vendosët më pas të bëheshet. Po, e vërtet, kjo është vërtet. Po, është vërtet. Endani ju periudhën e karrierën tuaj në dy periudha para 1990-ës dhe pas 1990-ës, është ky një kufi që e dikton, do mos dëshmërisht, po themi karrierën e një muzikanti në ecurin tuaj? Që është vërteta, me muzikën, kjo ndarje ishte më pak e ndjeshme. Pasi, edhe në atë kohë neve merishme me muzikën klasike dhe shumë me muzikën kombëtare, dhe më thënë, simfonike, vokale, dhe a ishte detyra jonë. Unë bile me atë që kam incizuar dhe 1991-shin, atë kam, si thuash, bazën Pasaportën. Kam bërë disje me atë, se tashi nuk regjistrohet më, nuk inqizohet më. Ti është nga koncerti, kështu për që të bësh, neve regjistrojmë në studio dhe mundoshim që të arrijmë maksimale, dhe me editime. Dhe fakti është që ajo muzikë shqiptare, është 100% muzikë shqiptare, kishtë në atë kohë dhe muzikë të mirë, shumë të mirë, për kishtë edhe më tepër, më pak të mirë. Ne ishim detyruar të i bëjmë të gjitha. Ferdi dhe unë ishim dy dirigentët e asaj radios, Orkestrës Simfonike të Radios, që i bëjmë këto punë dhe unë ndjenë një kënaqësi të jashtëzakonshme që me këto vepra që kemi incizuar në atë kohë, tash ti ka mundësi, mbas kaq vitesh, domethënë, madje dëgjova edhe u fol shumë që do të luante ky dirigent i francez që është tashi udhëheqës artistik i Orkestrës Radio, i cili do luante uverturën vallav bizantine të Fanolit, kupton? Dhe e interpretuar ndërkaq, ne kemi realizuar bashkë një emision për Fanolin në muzikë. Po, kjo nuk përmendeshe tash, edhe në propagandën që bëshe për këtë, nuk përmendeshe kjo që është bërë, ky gati po bënte për herë të parë, domethënë, kupton ti? Dhe tash po ti referohemi, incizimi tim të asaj kohe, edhe incizimi që është bërë para 2-3 muajsh, domethënë, të tjerët le të gjykojnë, domethënë, se unë i bëjmë shumë pasion atë punë, përveç asaj që vërtet veprat e Nolit, ato katër kryesore, domethënë, i mora, i merr nga arkivi i shtetit, edhe sa gjëra dhe lejoshin, ishte një periudhë që na duhesh edhe të manovrojmë një farë mënyrë për t'i luajtur, sepse uvertur bizantine, me ndoti në ato vite, që është kjo uvertur bizantine, me që mbaron me himnin e qofte dhe vepra ti, Fanol, vepra Skënderbeu, do më thënë, baron, me himnin e Shën Mateut, ose me fillon, duhet,
komplekse veprat e tij nga pikpamja ideore, të them sa. Shu gjykoheshin atë kohë ideore. Kështu që më that për këtë punën e dy periudhave. Atëre ishim më të ngurtë, patyshim ishim më të ngurtë, nuk luajmë gjithçka. Dhe ato që luajmë, po të kishin një gjë me organo, do ta eliminojmë organ, qoftë edhe këto, sepse mendojmë që kjo është kishtare, ku diun si, apo edhe nuk kishim organo. Po dhe edhe po të kishim, nuk e di ç'do ishte bërë. Domethënë, kishte në këtë kuptim, apo ishte një periudhë gjatë që operat edhe arjet edhe gjitha këto duheshin përkthyer, duheshin kënduar në Shqip. Edhe mbaj mend kur bëm një turne në Turqi atëherë dhe Gaccio Çako vendosëm që ta ti këndoj në italisht, domethënë kështu, bën një debat i madh me drejtorin, me kështu një tjetër. E kënduam po Gaccio që është vërteta vinte dhe incizonte një variant italisht e një variant në Shqip, që po që se do kishë ja dhe variant e Shqip, kurse variant italisht dhe kemi bërë incizime shumë të bukura, mendoj shumë të bukura dhe unikale. Dhe do më thënë të kuptim e fjallës të mirë, do më thënë është një disk që mund ta me dy CD mbrënda, me muzikë shqiptare, tradicionale, këngët e qytetarët Shqipërisë periut, Shqipërisë mesme, së jugut, nga që e kishe shumë pasion, këtë në bashkëpunim me Gjon Simonin që ishte përgjegjësi redaksisë muzikës, ajo i orkestronte, edhe unë i pasionuar gjithnjë në ndikimin e prindërve, dhe kështu që i kemi lënë këto. Ja, kjo është, si thua, diferenca e mira dhe e keqa e periudës. Ju folët për operan, angazhmentuaj aty një, po themi, universitet të dytë për dirigjimin, për qënë jo autodidakt në dirigjim, edhe pse mendoj që gjitha profesionet e kam brënda këtë të qënit, edhe të rriturit personalisht për te studimeve që marit. Nga nga tjetër, jeta juaj artistike, muzikore, është lidhur pas gjithshmërisht me orkestrën e Orkestrën Simfonike të Radio Televizionet Shqiptar. Kur ishte momenti që shkuat aty ku prindrit tuaj kanë shënuar, po themi, momente të rëndësishme të karrierës së tyre? Ashtu është, edhe babai përpara se të vdisë, domethënë punoi në radio në fillim kur u operua edhe ai nga kordat vokale dhe që s'kishte më zë për të kënduar, punoj si redaktori muzikës në radio në atë kohë dhe atërë në 29-ën, në thërë në vdishë. Po dhe nëna filloj që më 38-ën, kur u hapë radiostacioni i Tiranës, atërë në natën e parë, këndoj dhe këndon të vazhdimisht, të më thënë, në gjatë gjithë viteve, kur ishte drejtor Bubani dhe më vonë edhe gjatë luftës, të më thënë, radio ishte tribunë dhe atëre këndonjë në kështu që për shumë për shqiptarë të Amerikës apo rënë duhet ngrishe në dy të mëngjezit dhe kështu ishte vinte janë në korespondencë në atë letër këmbimin e prindërve janë të gjitha këto informacione interesante që se si ngrishin shumë herë të mëngjez po dhe paguashin më mirë dhe i vinte një ashtu një si karocë me kuaj të mirë të shëndetshëm edhe i qonte në radio edhe atje bënjën, si thua, këto këndoshje direkt, atë s'kishe kështu me incizime, do më thënë mikrofoni dhe ata i dëgjojnë direkt. Me i fjalë, kjo ishte radio e, dhe unë, si thash, punova violinist në opera, punova mësuz violine në lice ku dhe drejtova orkestër, dhe më në fund, me ndimën e Gjon Simonit, do më thënë edhe që ishte drejtor artistike dhe këshim bërë një libër bashkë në orkestrimi. Punojnë bashkë me Gjonin, vinte gjithnjë në shtëpinë time edhe kështu që u lidhëm dhe ai kryoi mundësinë që unë të punojnë në radio dhe që nga 77-a, 78-a pas e mori formë zyrtare, po që u lidhëm me radio, e deri në 91-shin, unë ishen dirigent i radios. Periudhë shumë e bukur, shumë e pasion, nuk dinja gjë tjetër në jetë, do në të në të bënja, edhe s'kam ditur kur në njerë të bëjnë, unë s'kam qenë këshu që një moment saktuar të kemë bërë në një gjë jashtë muzike. Jo sepse, e ti, kjo ishte formimi tim, do në të formimi tim, gjithë një me muzikë, një nuk bëras nga këto, si thuash, këtë di unë, dikush një zhvillim politik të theme, po
administrativ, unë s'kam qenë në njërë kështu, themi drejtori një gjeje, apo një tjetër, një gjeje. Gjithë jeta më shkoj me mblidh muzikë, interpretoj muzikë, më bon pasaj shkruaj për muzikën në njërë tjetër. E tjilë ka qenë jeta atime. Nuk është asë pozitive, as për të mburë, por do më dhe e tilë ka qenë jeta ime, dhe në këtë moshë që jam. Do të ndalemi, nuk do duja që familjes të lija më pak vend se sa po themi karierës, familjes të tanishme, asaj të madhes që ju, bashkëshortja juaj, fëmijët tuaj, kam filluar të arrisin numerikisht, po themë. Por do duja të ndaleshim tek një fjalë kyçe që ju përmendët tani, mbledhja e muzikës. Njësoj si mamaja juaj, nëna juaj, e cila mblidhte muzikë, shkruante apo riformulonte tekst dhe i këndonte ato, edhe ju të njëjtën gjë keni bërë për vitet të tëra. Shumë e vërtet, Anisa, unë thjesht kam imituar. Unë, edhe kjo puna e regjistrimeve, unë nga nëna e kam këtë, dhe më thënë kështu që regjistro se diçka mbetet nga jo. Ajo me mira mbetet edhe sigurisht do më thënë do të vlerësohet një kohë tjetër dhe këte kam bërë, kam bledhur, kam regjistruar, shumë edhe ajo, pas ka që një bagazh i mirë, si thua është për jetën time më të ishme, po që më pyete për punën e familjes time. Ashtu është, që edhe Monda ishte violiniste, me Mondën, më thënë kemi një jetë të tërë, kemi dy fëmi të dy muzikantë, në atë kohë edhe ata si puna ime nuk është që e zgjodhën, jo, i vum për arsye praktike në atë kohë ishte që kishim një piano në shtëpi, na kishte edhe lidhje artistave dhe që ajo piano mund të shërbente për të praktikuar vajzën në fillim, më vonë edhe djali. Dhe ja që edhe në rastin e tyre heci kjo punë. Me pak dhun, me pak imponim, do me thëmë, po, sot djali është të zëmë në orkestrën e BBC-së në Skoci, që marrë dhe familjen, dhe vajza ime që pak ditë për para bëri një koncert këtu, edhe ajo këngëtare, soprano, kënduar në për disa opera, një në tjetën të ashti, e shikon më të praktike dhe më të mundshme, do me thëmë që mos jetë larkë shtëpisë, po tjetë pranë fëmijëve, pranë edhe i pëlqen kjo një kombinim, po me kryesisht, do më thënë, në pedagogjin e kanto, se një. Do më thënë, të dy fëmit me muzikë, për koincidencë, djali është martuar me një klarinetiste e skoceze, edhe ajo muzikante, kanë tre fëmi, kurse këta kanë, Teuta me Olivierin kanë dy fëmi, kështu që, ja, i kisha të dy fëmi, të ashti, jemi akoma në prill, dhe në një të prillit unë bëra një bilet të themi, dhe erdi djali në fillim, nuk ka rritë t'i bëjtë të dy bashkë, sepse nuk ma kryon këtë muzikë të atë radios, ma dje të kundër të në bënë, do më të si e si të mos me ecë të këtë koncert i 80 vjetorit me ata, dhe në fund, me disa loj gjërësh, me disa loj makinacionesh, edhe më në fund, hoqa dorë, dhe më thëmë, u përpoqa. E me gjitha të, koncertet u bë? U bë. Fëmijët ishin këtu, ju bashkë ishit gjithë festuat me muzikë, si që... Shumë e vërtetë. Në fakt, një familje muzikantë është do duhet t'i shënoj, po themi ju bilet të tila, po jo? E vërtetë, erdhën të dy fëmijët, veç e veç, po edhe ajo kishte bugrinë e saj në fund fundit, se si cili ka jetën e ti, familjen e ti, punën e ti, djali nuk mund të rinte dot në periudhën e dytë të gjysmën e dytë të prillit, kështu që po, jam shumë i kënaqur me ardhmën e fëmijëve dhe dikush më tha që domethënë si ke këto lidhje me fëmijët, i kam pasur të fortë dhe vazhdoj të kem, i kam të fortë ai atë mungesa e prindërve më bëri që ndaj fëmijë, familja të jetë një gjë dhe Monda që ka qenë violiniste shumë e mirë dhe fakti që akoma sot punon në orkestrë atje është falë talentës atje, së të jepë njeri këshu me mikë ose me këshu të dhejtë në punës, këshu që ajo falë talentit, falë dhuntis, punës, po edhe
familjes, ajo është jashtëzakonisht i dedikuar ndaj familjes, domethënë kështu. Isha me fat në këtë drejtim, domethënë, edhe prodhoi këtë familje, edhe vazhdon ajo sot që flasim, ajo është për shkak ka vajtur këtë djalin se kanë nevojë ata kanë koncerte, t'i ndihmojë kështu. Domethënë, midis violinës, punës edhe familjes, e ka shumë të fortë. Kështu që kam qenë fatlum në këtë drejtim. '1991 është një pikëthese pa diskutim në jetën tuaj, familjare, artistike. Ju merrni vendimin që të emigroni, të mos qëndroni më në Shqipëri, po të shkoni në Britaninë e Madhe. Aty ku familja juaj u vendos, edhe secili pastaj bëri rrugën e vet karrierës, e fëmijët gjithsesi në ato territore ende jetojnë, punojnë, kanë krijuar familjet e tyre. Sa e vështirë ishte që të largohesh nga komoditeti i një lloj komoditeti që gjithë e kishin, nga një komoditet i një Shqipërie ku gjithsesi ishin krijuar lidhjet, arrinit kishin jetën artistike me gjithë ndryshimet e mëdha që po ndodhin. Po, unë isha ftuar të dirigjojmë në një festival të Rai Deli që është në Anglinë e Veriut atje dhe bashkë me gruan. Një dipit për para, erdi këtu një June Emerson, që është ajo një angleze, e cila kishe interes për muzikën shqiptare, kështu, ne eftuam në shpit, nuk lejo është në të kota, afto është në shpit, po do më të thënë ajo i pëlqeo shumë, mënyra, mikpritja, e jonë këtu, mori vesh për mondën që në violiniste, unë e dinte që ashtu, dhe që u këthyve, dhe naftoj, gjenje i shoqi saj, Jeffrey Emerson, aju kishe një festival, që dhe u desh një vit përgatite për këtë moment. Ky një vit ishe një vit i një reflektimi shumë të madhë, çdo bëjmë. Do largohemi, fëmijët sigurisht gjithë për fëmijët i bëjnë këto gjëra shumë, në atë kohë s'paku ishte më shumë sa vetja ishte fëmija. S'paku në rasin tonë, s'mund të them për të tjerët, që ti regulohemi e shkollët mira njërën tjetë, edhe mundon i përqente, andej, unë e kisha me shumë rezerva këtë punë. Dhe mendova kështu në mënyrë praktike, si që mendojnë shqiptarët, në atë kohë që marë, të reguloj familje, edhe të kthehem. Dhe mbaj mend që për 3 vjet me radhë, do të thënë, i thosha Agron Çovanit këtu që ma ruaj vendin, të lutem, sepse erdha sot, erdha vetë. Mirë po, praktika e të qëndruarit atje është ndryshe pak. Atje duhet të qëndrosh 2 vjet e gjysmë në mënyrë që të mund të marrësh të drejtën e qëndrimit. Përndryshe, kthehet bashkë me familjen. Tash gjithë puna ishte që fëmijët kishin filluar shkolla dhe po të kthehesha, do kthehesha gjithë familja. Kështu që në këtë drejtim të them e sakrifikova veten. Do të thash me vete, unë do bëj si do bëj, do gjej mënyra dhe ishim vitet vështirë 91-94, shumë që çfarë do bëjnë, dëshira për të ardhur, gjithë këtu më mbajshë vendi, ndonja të kthesha. Të punoj dhe vazhdojnë të punoj me po. Gjë që su bë, pikërisht për kësaj, sepse kështu që lindi një tjetër ide që të mund të bëjnë, se s'kish ma status në dhe, si të qëndroni atje, duhet të kesh një status ekonomik, politik, fetar, këtë ju si një, nuk. Kështu që dikush na sugjeroj që status muzikor, të kesh status muzikor, do të thënë. Dhe një avokate shumë e mizonja ajo, e dinte që një gjetil nuk ekzistonte, por tha, ne do bëjmë një aplikim të dhe, sa të shikoj home office-i atë, i zjatë 2-3 vjetë kjo punë, të bëndë që është kjo status muzikor e një në tjetë, dhe kështu ishte, kështu ndodhi, a e dinte mirë, ishte e zonja, dhe gjë më mirë thash të kesh një status studenti. Dhe unë ashtu fillova me statusin e studentit në moshë të pak si fanoli, fillova të bëj doktoraturën në 94-98, 4 vjetë. Dhe unë punonja për Universitetin e Licit, dhe në vend të më paguajnë në muata, ajo të shkojnë në drejtim të bulimit të shpenzime për doktoratën. Kështu që
e tillë ishte jeta dhe derisa të sa ishte në këto 4 vjet sigurisht nuk ishin të drejtë televizion sepse ishte me work permit me kujdiun si dhe duhet ta mbaroje. Kur po i vinte fundi kësaj pune, ata, domethënë doktoraturës, ata pasaj më në Universitetin e Licit, unë punoja për ta, më dirigjonja orkestrën, kisha edhe orkestra të tjera rreth rrotull në Wakefield, në Harrogate, në York, kështu edhe e mbushnja atë, edhe pak ekonomikisht, po edhe jetën time, ambicien time profesionale. Kështu që mbas kësaj, mbas mbarime, mora emrim të themi të përhershëm atje në Universitetin e Licit deri sa dora në pension, deri punova 2 vjet pas pensionit dhe them të drejtën, thash me vetëm mjaft më. Arsyeja kryesore ishte sepse në të gjitha provimet, në gjithçka në ato performance class, ishte një që duhet dëgjojnë gjithë ekipi, duhet të bëjë një me shkrim, të linje, kupton ti? Ai ishte punë për mua ishte torturueshme. E lodhshme, kupton ti që të bëjë një për çdo stu. Madje edhe për një koncert që bënje, unë duhet të shkruajmë për të 70 vetët, duhet të shkruajmë se si luajti pulti i katërt i violinave të dyta, kupton ti, luajti mirë dhe më duhet të vazhdimisht të improvizojë se është e pamundur një, po ata i kanë kaq strikt këto opinione të lëna me shkrim sa edhe në fushën e muzikës, domethënë e kanë shtet me kështu me një lloj pedantizmi të themi, ëh, po që e bëri shtet, domethënë Britania që bëri shtet dhe ju bëri muzikolog, të mos harojmë edhe një moment, një pikë të madhe kthese, ju e përmendët pak në nisje, faktin që ju vazhdimisht ishit duke kërkuar maestro se çfarë ju mund të bënit më mirë. Kush mund të ishte kontributi juaj më i madh për te dirigjimit, cili sigurisht është kontribut ai që është edhe që prandaj un vendos dhe një herë ta theksoj që ajo orkestër e radio televizionit shqiptar është po themi e lidhur pasgjithshmërisht në historikun e vet me emrin tuaj. Edhe nuk është vetëm për koncertet, por për muzikën e filmave që ju keni dirigjuar. Edhe një po themi periudhë e caktuar e cila ju dedikohet edhe jo për te çdo kompozitori dhe muzikanti që ka qenë aty. Si ishte vendimi që ju ato kërkimet që në fakt i bënit ndoshta për një interes personal, për të mbledhur muzikë, për të interpretuar muzikë të mirë nëpër arkive, nëpër arkiva ti shndërronit në kërkime të cilat më pas do të sillnin një nga një botime shumë të rëndësishme të muzikologjisë shqiptare dhe nga rastet e ralla që jo vetëm në gjuhën shqipe, jo vetëm për publikun shqiptar, por ju e keni nisur duke i shkruar ato në dedikuar, po themi, publikut apo lexuesit britanik në këtë rast me që aty jetonet. Muzikologjia më në fund isha vetvetja, domethënë nëse thash violina, dirigjimi, dakord, një tjetër, po kurse këtu isha unë. Dhe pash që tema ime e parë ishte këngë galerike qytetare shqiptare në vitet 30, domethënë lidhesh me periudhën e prindërve të mi, domethënë shkojta për këtu i njihnja këto, ajo që thatë juve që mblithnja, kishe disje, kisha nota, kisha shënime, kisha gazeta, kisha çfarë s'kisha atë për periudhë. Letër këmbime dhe unë shkruajta për këtë dhe bëra një. Edhe pa mbaruar mirë akoma doktorata, ma kërkuan Martin Stokes, ma kërkuan në Amerikë ta votoj dhe e votuan ata. Do më thënë, thash po unë që kam diçka në këtë pikë. Dhe fillohet të reflektoj unë, do më thënë. Dhe që nga i moment, unë thash, po të bëjë dhe një gjë tjetër. Shkruajta për një periudhë prapë në anglisht, nuk është se anglisht e kam kaq të mirë që të mund të shkruaj perfekt, po e shkruaj në atë që tjetëri e kupton dhe pasaj ka dikush që e perfekcionon, gjejgjë, dhe thënë, që nga familia, apo në dikush që tjetër e tjetër. Ka pasur edhe aty këtu që kam edhe pa kontrolin, të themi, e dikuj tjetër, po që kjo periudhë që e këngës lirike ishë për periudhën osmane, për periudhën otomaneve të këngën, dhe që janë këngët e Shqipërisë veriut, Shqipërisë mesme, të jugut, edhe flisnja, që janë makamet, si këndohen dhe makamet. Ma mund që edhe një turkë shkota, se ti e ke ngatron që këto, se ka pasu dy loj makamesh, do me thati që në palatën e sultanit që lëvroshen dhe
analizoheshin, edhe kanë emrat të tjerë, dhe ato makamet, që makamet janë mode që kanë të rori, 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 kjo është hijaz, për shumë dhe. Kurse në gjuhën tjetër janë dy lloje, dhe ai më orientoi mua këto. Periudhën tjetër pasaj, pak më vonë, u mora me muzikën, të themi, muzikën bizantine. Po bizantine jo në kuptimin, do më thënë, se neve s'kishim në i muzikë bizantine, po në periudhës bizantine, do më thënë, të themi në një mi veçari, se kemi shumë interesante, kemi në për këto vëndet në ndryshme, muralet, në për kishat, në për... ka pasu gjithje dokumentacion të kësaj periudhë dhe u mora me këtë, që Shqipëria është goxha e pasur në këtë, dhe është me pasur tek arbëreshët, sepse ata lëvizën 500 vjet përpara të themi dhe bashkë konservuan atë. E morën me vete muzikën, e morën me vete muzikën, hipën nëpër male ku vendosen ata, dhe e ruajtën me një lloj fanatizmi këtë lloj muzike. Pastaj më vjen në vitet më vonë, në qind shekullin e 18, 19, po që po me një vend në Grotta Ferrata që është afër Romës, është një kolegj i famshëm atje, i konservuan këto dhe bën libra. Neve s'kishim libra, ata bën libra të mëdhej për muzikën, në kështu. Që nga Lorenzo Tardo, Ferrari, Falsone, janë muzikantë të mëdhenj që cilën dhe flasin për këtë lloj muzike. Në qofë se ta zëm në Balkan, muzika filloj të ndryshoj muzika bizantinë të marit trajta të themi të muzikës jo orientare, së përdoret, më të lindës mesme, atje u ruaj si që kishte qenë, do të thënë, në kohën e dhe, është shumë interesant, pra dhe e më të roqi shumë kjo, edhe botova dhe një libër për këtë periudhë, do të thënë, sigurisht gjithçka lidhur me muzikën tonë, çfarë kishim neve si shqiptarë, do të thënë, dhe më katrej, pasaj jam marrë me Kadarene, me Shostakovicin, me, këtë dihun, plot gjëra të tjera, edhe me personajet veçantë, me Kujgjin, me Gaqo Qakon, me... Gjithçka 100% me personajet shqiptare. Kjo ka qenë ajo. Një kërkim i madh, sepse të... Pa dyshim, të shkruash për muzikën, pra ti jesh muzikolog në një, po themi, tokë krejt të varfër, e cila nuk të jep të dhëna dhe referencat mira teorike, të këtë cilat mund të bazohesh, kryon një loj vështirësie, po sigurisht ju jeni referuar me siguri, po themi modeleve të tjera, metodave të kërkimit të tjera, të asaj bote ku filluat të jetonit dhe të punonit për t'i arritur këto, apo jo? Kjo ishte, thënë drejtën, kjo ishte avantajë im. Avantajë im ishte që fillova të shkruaj në atë gjuhë, në gjuhën e vendit, të më thënë anglisht, i udhequr sigurisht nga pedagog, nga supervizor angles, dhe këtu, pa dyshim, kishte muzikolog më të mirë se unë. Unë isha dirigenti, marrë gjithë jetën, kurse këtu, që nga, që për para luftës dy botërore ka pasur, më thënë, njerës që kanë analizuar bukur këngët e veriut të Shqipërisë mesme, dhe më vonë pasaj, muzikologi njeri pas tjetërt, por avantajë imi shë që unë i shkojt në gjutë dhe për botën anglosaksonët, si shtohet ashtë, apo edhe amerikanët, dhe më thënë, i kishë në gjutë, ata lezojnë në gjutë në tyre. Dhe në këtë dërinë kjo ishtë avantajë, dhe më thënë, që gjitha këto, edhe sot e kësaj dita, për shumë, para dy vjetësh, pra botova një libër të fundit, lidhur me Skënderbeun, lidhur me fenomene me fanolin, dhe më thënë mërëna, dhe i në gjurën, dhe ka interes, ata e ndjekin, i ashtu dhe shikoj që ka njëra se si tatohet kjo punë, ose se si, se sa e ndjekin këtë loj shkrimi, dhe më thënë, për muzikën shqiptare, dhe shikoj që është mjaftë e sukseshme, kry që sa të ke mundësi do vazhdojnë në këtë mënyrë. Jo për të këthyër pas, po për të ndalur eksakt të kjo punë juaja kërkimore, një nga ratë tjetër keni duke mbetur pas nga familja juaj e madhe në nisje, pas ta e vogële juaja personale, ju keni vendosur që prindërve tuaj, sidomos
nënës tuaj, t'i kushtoni atë që duhet në fakt të jetë edhe për publikun. Po ky lloj kërkimi, sigurisht edhe emocional përveç se profesional, ka qenë i mundimshëm apo ka qenë një lloj çlirimi për të bërë diçka? Një lloj detyrimi, nuk e di pse, edhe vajza ime më thotë po bolma, më tash tefta thotë ti. Shiko përpara, domethënë kemi edhe ne fëmijë tan dhe ku diun si. E pashpjegueshme është mungesa që e prindërve bëri që unë ta kompensoj këtë gjë, të gjej gjithnjë mënyrë se si të shkruaj. Por dhe kishte se çfarë shkruaj, nuk është që krijonja, inventonja, domethënë se kishte materiale boll që më se nëpërmjet këngëve, le studiova ta zëm këngën qytetare, domethënë shqiptare, që këngën tradicionale, dhe, që ishte tash i quhet popullore, por që ishte shumë interesante për të studiuar, domethënë. Nëpërmjet gjithnjë prindërve studiova periudhën tjetër, kishte disa gjëra që domethënë sferat e studimit u lidhen njëra me tjetrën. Dirigjimi ndihmoi për muzikologjinë, muzikologjia i zbërtheu ato të dirigjimit, sigurisht edhe violina, këto tre periudhe e mia të violinës, të dirigjimit edhe të muzikologjisë, sado duken tre periudha të veçanta që ka të bëjë me moshën, ato janë të ndërlidhura, njëse ndihmojnë njëra tjetrën në këtë apo në atë drejtim. Kështu që e tillë ka jetë. Për ta mbyllur me botimet tuaja, në fakt duke ju referuar një debati që nuk di nëse është një debat real apo i mirë fillt, sepse këmbimet e argumentave mungojnë, po ka vetëm po themi njerëz që të flasin, po që lidhet me atë që në UNESCO është regjistruar si isopolifonin shqiptare, ndërkaq që ju jeni një nga personat që keni një kontribut shumë të rëndësishëm në lëmin e muzikologjisë, Udhëtimin e Isos Vokale, një libër tuaj. A keni ju një mundësi të shpjegoni ndoshta fare shkurt, a duhet ekzistojë një debat i tillë? Çfarë është një debat i tillë? E kam ndjekur këto kohë, nëse kam qenë i zënë me thash me këto të fëmijëve me koncertet të njërin tjetrin, po jam ndodhur fizikisht në Shqipëri dhe shumë gjërat edhe si kam ndjekur do të tamam si duhet. Po një gjë është që unë jam shumë i qartë për këtë punë. Kam shkruar një libër të tërë. Atë Udhëtim i Isos Vokale, do të thënë nga ka ardhur këtu. Dhe sipas një ekonomës, quhet Dimitri Ekonomës atje, ai studios i shumë i njohur, i kam vajtur në Oxford atje, edhe kemi pash biseduar gjëra gjatë, edhe ai më dha dhe literaturë për bitë, dhe thotë që shiko, këto janë të gjitha ne i kemi nga Persia, thotë, nga lindja e mesme, do të thënë. Që andej kanë arru edhe makamat, që andej kanë arru edhe misoja njën tjetë dhe erdi në drejtim të Balkanit të themi. Ajo ishte që të andej gjambe dhe në vëndet arabe dhe këtë si, iso, me iso këndojnë nga të katë randë. Po nese, në vëndin ton është kënduar në jetë të jetëve, kështu. Origina si pa, unë jam marrë me këtë punë dhe si të thuash, i pa ndikuar as pak, sepse këtë studim e kam nga realiteti shqiptar këtu. Dhe unë për shumë nuk e quaj këngë me iso, apo iso polifoni, apo polifoni, unë e quaj këngë shumë zërshe. Sepse edhe në Europë, ashtu ndodhi. Filluan të quajnë këngë, do më thëmë, polifonike tradicionale. Kam qenë në Gjorgji, atë a quajnë polifonike, po i vun dhe një emër të tyre. Sigurisht edhe këtej nga Sardenja dhe njërë dhe shanë nga Korsika, gjithandej ka që këndojnë në këtë mënyrë, jo në këtë mënyrën tonë, po në mënyra me iso, do më thënë. Dikush, Benjamin Kruta, për shumë, nuk e qënë të fare iso, a ju e qënë të Bourdon, do të sepse në këto vëndet gjermanike e qënë edhe franceze, thonë, Bourdon, italianë, Bourdone, do në. Por neve, këtu, në Shqipëri, kjo ka ardhur që gjatë luftës, dytë botërore, dhe pas luftës, në Ramadan Sokoli, këte nga Italia, Kostanin Trakonashe, dhe e quajtën polifoni populore, polifoni tradicionale, polifoni.
Ata që meren me këtë, që këndojnë këto, as duan të din se çfarë. Ata këndojnë, bëjnë qefin e tyre, mblidhen dhe ata i thonë këngë vëndçe, këngë lapçe, këngë kolonjarçe, muzeqare nga kam dhe gruan, ata, dhe termi, do më thënë, me gjithë se rezistoj 50 vjetë e polifonis, e thash, i ardhur, i imponuar një farë mënyre nga perëndimi, a ju njësit prapë, përdojnë si për studime, si për të mburur në qikë, është polifonika, duke dojnë. Edhe shpesher mendojnë që vjen nga greqishtja, nga polifonës, nga shumë zërsh e vërtet, është fjala e tillë, por që ajo vjen nga perëndimi ka ardhur si polifoni, si ndërthurje zërash, do më thënë si njëri zërë, ja merë, tjetër, ja pretë, pasaj tjetër që mbanë, talem, Anita, këtër, kjo është biset shumë e gjatë, dhe unë kam shkruar një libër tërë, kush i interesuar, ati janë edhe mendimet e mija për këtë temë. E me gjithë të unë ju falenderoj shumë që bëm këtë ndërhyrje për të marë mendimin e një profesionistit fushës, po edhe për të treguar se kush kërkon të kuptoj më shumë, ka edhe referenca shumë të mira teorike të këtë cilat mund të shkoj. Unë dua që këto minutat e fundit, në fakt ti flasim për një loj aktualiteti. Një aktualiteti parimor, në pikpamjet parimore. Si e shini ju lëvizjen, botën e muzikës? Në këto, po themi, gati më shumë se 30 vite, pas 90-s, kur asgjë nuk ndalohet më, të gjithve ju lejohet që të përzgjedhin muzikë të mirë, të shkruar nga kushdo, e ta interpretojnë, jo do më dëshmërisht duke përkthyer në Shqipë, si kurse ju tregoni për atë periudhë të hershme, që mbase ka pasur edhe të mirat e veta për të krijuar një lloj terreni më të mirë të muzikës klasike, po nuk jam askush gjykoj se është e mirë apo e keqe. Si e shihni ju muzikën tani, atë që bën orkestra e radios, atë që bën kushdo që mundet individualisht, privatisht, me formacione më të vogla, atë që bën opera, kemi ne një realitet muzikor më të pasur tani, apo jo? Edhe kjo është një mendim personal, timi që do të shpreh, nuk e di sa qëndron dhe në fund, por do të thënë, unë mendoj që forsat ekzekutuese, instrumentistë, këngëtarë veçanërisht, gjithnjë kanë qenë në pararoj në Shqipëri. Dhe edhe gjatë periudhës të totalitarizmit, kanë qenë gjithnjë në paroj, por nuk binin shumë. Ata që binin sy, ishin kompozitorët. Ata një farë mënyre bërin ligjin me vepra të kudonë, vepra kontare, shtroheshme të madhe, ne duhet i luajmë di. Erdi në 1991, gjithë këta forsa krijuese ikën në përbotë edhe bën emër. Tregon që është një potencial shumë i madh muzikor. Kemi talente neve, ne kemi talente të forta krijuese, në fushën e interpretimit. Në fushën e kantës, mjafton të përmendim, do të thënë, Ermon Elajahun, edhe, pa dyshim, një periudhë pak më përpara isha dhe Indba Mula, e të tjerë, tenorët, që janë edhe ata të njohur, do të thënë, në këtë fushë nuk e di sa kemi arritur dot me krijimtarinë tonë muzikore, do të thënë. Këtu unë brënda për brënda bëjmë aty luet në një vej për djata smajta, s'po do me thënë, nuk është kolaj të qasht në këtë rritin që të mund të interpretor, shkupton, veprat të tëra, do një nivel edhe më të shëndosh, me kalimin e kohës do arjet, po unë mendoj që në fushën e interpretimit, në instrumentat, në instrumentat edhe të frymës, ma di, jo vetëm të harqeve, po që po, që ka një tradit të hershme në Shqipëri, po edhe të frymës. E në mërë të veshanë përthaj, këngëtarët janë kudo në botë, emrat e shqiptarëve janë të njohurë dhe është një aftësi që unë edhe nuk di ta shpjegoj. Nga e kemi neve këtë talent të themi të zërave tanë që të bëjnë, të thua shkolla jonë, këshu me ka që, ja, kjo është fakt. A janë, si thua, vëndi, temperatura, Adriatiku, Joni, nuk e di që të jetë kjo gjë që vërtet bëjnë, kanë zënë vënd edhe janë kanë bërë emër.
E konsideroni një dramë të madhe kombëtare faktin që shkolla e muzikës në Shkodër me shumë traditë është duke gati u shkrirë. Aty nuk ka më nxënës që shkojnë. Janë mbyllur disa nga degët e instrumentave. Në Korçë ka një situatë problematike, Fieri që ka një shkollë muzike gjithashtu. Si është në këtë realitet? Duhet shikoj anën pozitive, nëse më lejon, domethënë. Vërtet po ndodh kjo në Shkodër, por ama e rikryuan edhe njërë orkestrën filharmonika, da. Ska një avë, që bën një koncert të madhë. Do më thënë, atë që duket shkolla e muzikës e ka, është më problematike, me këto një nëtjet, duket këta muzikantë i kanë futur në një orkestrë simfonike dhe rikujtojnë edhe një herë periudën kur orkestra simfonike, vërtet amatore, por ama me repertor, me shumë aktivitet artistike dhe që në këtë drejtim prap shkolla doli në pararoj, domethënë gjithë këto, kështu që mund të ketë ajo, po ja që orkestra është një laborator i mirë nganjëherë dhe më mirë se shkolla. Që mund të ndikojë ndoshta edhe për rikthime. Po sigurisht. Për ta mbyllur, fare shkurt, sepse nuk do të doja që një personalitet si ju ta fusja në çështje debatesh, por kam nevojë për një mendim në këtë rast. Vetëm para pak ditësh, sopranoja që u përmendët, Ermanela Jaho, ishte në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit për një masterclass të rëndësishëm për artistët e rinj deri në moshën 30 vjeçë, pas mungesës së studentëve të Akademisë së Arteve dhe një numri të vogël artistësh të rinj, ata që ishin kishin ardhur kryesisht nga Kosova dhe nga shtetet europiane pranë nesh. Mungonin studentët e Universitetit të Arteve të Degës Kantos. Ju shqetëson një sjellje e tillë ndaj njëri tjetrit? Do ta ndërpres fjalën. Ermanela është fenomen shqiptar, fenomen i jashtëzakonshëm shqiptar. Nëse folim edhe për kështu djathtas më. Është një fat i madh që kemi këtë soprano dhe e përliq plotësisht edhe nëse ajo në temperamente sipër, muzikante është në fund fundit, këngëtare, me temperament fuqishëm, është shprehur, është një farë mënyrë, dhe më thënë, pesmatuar. Edhe revoltuar, me të drejtë ndoshta. Pa dyshim me të drejtë. Edhe si mund të diskutohet, si mund të fillohet të bëhet debat për këtë punë, dhe më thënë që kjo e kjo, digjoj në djata se majtës, dhe më thënë, unë di kush është Ermanela, dhe i thash në një nga këto mesazhe që dërgojnë kështu, i tha, qëndro atje lart ku je, qëndro atje lart dhe mos e di, mos u nakatos kur thona ne nga Korça me domethënë me kështu se po hyre pasaj në atë të diskutimeve, djathtë debatit njëri tjetrin do të merren me ty. Ajo është në Olimpin e, ajo është në çfarë them në majat e këngës shqipe. S'ka për nuk e di kur do të vijë një Ermanel tjetër, thash këngëtar ka pasur Shqipëria në vite gjithnjë, po ai për momentin që flasim ajo është nderi ynë. Prandaj edhe unë do kisha shpërthyer më keq se ajo. Pra ju e legjitimoni në një farë kuptimi, pavarësisht faktit që ajo duhet qëndroj atje për të mos u përzier me debate, por ka ana tjetër me një detyrim për t'i thënë disa gjëra. Padyshim. Ajo tha që unë do vi përsëri, domethënë ajo e tillë ka programin e saj. Atë, në më thënë që të këndoj djathës maj ka aktivitete, ka marrëdhënie nga të katër anët e botës ku ajo shkon dhe këndon, edhe ka thënë që do vi përsëri në tetor, do të ashtu, do vazhdoj më së këllëm, duket një gjest jashtëzakonisht i bukur i saj, fisnik, do më thënë. Ashtu si që këndon, ashtu është edhe gjesti i saj. Dhe gjunaqe nga smoj, do më thënë, ne duhet së... Këtu jemi. Këtu jemi, jetojmë Shqipëri. Faktun, nuk e kuptova se si na shkuan, po themi një orë plot bisedë bashkë. Kuptoj që do duhet ndalemi shpesh për diskutuar ndoshta për momente të veçanta në jetën tuaj artistike. Ju falenderoj shumë fort që ishit patyshim shumë profesional, po edhe emocional në intervistën që patëm. Faleminderit. Faleminderit që na ndoqët. Kishim këtë intervistë me mjeshtër Eno Koçën, maestro Eno Koçën, një muzikolog i cili na ka sjell vepra shumë të rëndësishme për të kuptuar se çfarë është historia e jonë muzikës. E shënuam kështu në një mënyrë krejt modeste 80-vjetorin e lindjes së tij. Personazheve të tillë ju detyrohemi të gjithë shumë. Prandaj faleminderit.